shoqërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Sot jemi në asistencë njësisë të hetimeve të krimit të organizum. Është në vazhdimësi e një operacionit më hershëm, trafikim me armë. Sot pritet mu pastis dy lokacione, ku dyshohet për trafikim me armë. Jemi në drejtim të lokacionit të parë, të shohim se çka do të ketë atje. Peksoj pike, deri në lokacion sakt jenë 2 km si pas hetusit, po vazhdojmë, ju bëni përgatitjet si zbresim për vetura, grupi që është i caktuar për perimetër, vazhdojnë në perimetër të jashtëm, dërsa ju tjerë që jenë i caktuar për hyrje, bashkë me hetus, e bëni thirrjen e personit dyshim. Pranohet? Pozitiv, pranohet. Vazhda? Sam pik, pik, jena, no, mojë qito. Në regull e pranu. Ecel pak, ecel, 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 ecel. Dalim qëtur. Vazhda në perimetri jashtën, vazhda. A banë të minë në quka të mështë të shojnë në uniformë? Regu, kajtë është tash kimo vesh, kena me lërë familje, kena me dojtu dikun në vendë sigurët edhe kena me fillu. Tredom këtë një armën. Mose për e kishë, lërgo, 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 nëse ki diçka, ka dalë. Nëse ki diçka, është mirë me kallëzu me kohë. Ju më borë së të rajë, që e fishe, që të në rësi. Kemi arritë lokacionin e personit dyshim. Personit dyshim ka qenë mrenda, është arrestu. Fillimisht ka paraqitë një revolje cilë nuk posedon leje për ta. Me pas, ka lajmërua dhe një revolje tjetër me disa fishek, cilën deklaran që nuk është në gjendje funksionale. Jënë siguru dy dëshmitarë si pas procedura që duhet me ndjek, tash po fillan bastisja, të shohim se mos ka dhe arën tjera. Për arsye të sigurisë, për shkak të mbajtjes pa leje, jeni arrestuar në moment.
drejtoria e hetimit për kundërkrimit të organizum gjatë një punë gjatë hetimore. Edhe si vazhdimsi e një operacionit më ashëm, sot është kryer një pastisje në fshatin e Sllarekës, ku ka rezultu me gjetjen e dëshmive të siç po shihet në municion të ndryshëm, armë revolve kalibre të ndryshme, edhe pjesë për rregullimin e armëve. Kjo është një operacion në vazhdimsi e një operacionit më ashëm, i cili ka rezultu edhe ai operacion me arrestimin e personave dhe gjetjen e dëshmive të këndëleshme si armë dhe municionet.